t'ju tregoj çfarë ka ndodhur një herë kur ishin duke e varrosur një njeri dhe çfarë kanë pasur në varr është e pamundur. Kjo ka ndodhur në shtetet arabe kur një person pasi ndroi jetë ata u bën gati që të shkojnë në varr dhe ta varrosin. Kur ata hopën gropën e parë ose varrin e parë ata pohën diçka që s'e kanë po kurrë në jetën e vet. Aty tek varri ata e kanë pasur një gjarpër që ishte korp i zi dhe shumë i madh. Dhe mos keni frikë se kjo është vetëm një foto që e kam drequr unë. Dhe pa tjetër që ata nuk dojnë fustin ku fomen aty kur ishte gjarpri dhe ata e mbulojnë gropën për sëri. Dhe ata vazhdojnë të hapin edhe një varë tjetër. Dhe për në atë varë ishte gjithashtu një gjarpëri i njejtë si kuraj shumë i madhe korbizi. Dhe ata nuk donin të fusin as aty sepse kishin frikë sa i gjarpëri mund t'i bëjnë diçka. Dhe thuhet se për në atë ditë ata kanë hapur diku më shumë se 100 gropa ku e gjenin gjarpërinë e njejtë që priste aty në gropë. Ta s'kishin çfarë të bën tjetër, lëshuan kufumën për në atë grupë. Momenti ku e lëshuan ata trupin, gjarpi e mbushtolli atë shumë kufumën sa që të gjithë u friksuan.